sabes como? Ciska, com a Jonska, com o Jonska, quase que Jonska. Vem! Petkoska queixa, petkoska queixa. Com o Jonska, as com o Jonska neste país. Sim? Si petkos, gjithë ditën s'ka dalë pi deti. Gjithë ditën që petkos ke keshe. Mos i dje kësë është e vogël. Uuu, t'ka t'i pinja ka shpajna, vësi i gjithë. A t'im shpajna? Po, a? Mi petkos ke keshe. Në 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 majtë i agjen ditë. Po mirë, ma mirë, po pëse s'te ke rujë, pëse s'i ke thonë një kënë një? Jo, vetë ka thonë, vetë ka thonë. Qesh, qesh, mos shkom, mos shkom, mos shkom, i thash, ditë se dhe gjeke dili. Vetë këmë thonë, a? Jemë ka thonë, hi dhejtë për shkuqë dhe të shërëj e lejna. Ua, më i dritë sa e skuqë. Shko, shko, shko të dyqani, blikos. Hëtë kësh për ajuta? Hëtë kësh për ajuta? Hi të blikos. Kos? Po, se është qënaf. Asë si 50 lekësh. Hesë kësh bëjë jetë? Qëso, mërë? Hesë për kësh bëjë jetë? Qëso, mërë? Qëka orë mi? Kumar? Budala.